Zonja dhe Zotrin ju përshëndesimi në apsire në intervjistës dhe do ndalimi në një nga qështjet kryesore të ditës së sotme, bëhet fjalë për një drejtor shkolle në nëndvjeqare në shkodër, i cili është kapur në flagrancë tek sa poshiste së bashku me bashkëpuntorin e ti, dëftesa falce në këmbim të një shume monetare prej 3.200 euro, është për të biseduar në lidi me këtë qështje, por jo vetëm kam këna i cintë të kem tëftuar në studio ekspertën e arsimit Valbona Nathanaili. Përshëndetje dhe falim që jene me ne. Më mërëma falim për ftesën. Si e keni par ju këtë lajmë të ditës e sotme, si e keni ledzuar nga nga tjetër, qëfar do të thotë për arsimin në vendin ton? Njërëja shumë e shumëtuar dhe për fatë këshë nuk është në rëgjarë e pakta ose të ralla që ndodhin sistemi në tonë arsim, arsimor. Njërëja të tila të njashme, që kanë gjithmonë epitetin të shumëtuara, ndodhin, po ndodhin vazhdimisht të temi. Në po të shosh faktikisht edhe hartën e shpëndarjes të këtyre njarjeve, janë njarje që ndodhin zakonisht në shkolla që janë në shatra, në me në zona relativisht të humbura ose të larkta nga qëndra. Në me ka monitorim, do shta, ku nuk ka një vëzhtim një, një Një nga istancë... arsyet kryesore, pa tjetër kjo është që në stemin tonë arsimor, kjo Ky sistemi i kërkimit të logari, sistemi i përgjeshmëri, sistemi i etikës, sistemi i kritereve të zjedhjes për të qënë drejtor shkolle vazhdon të qaloj. Dhe fakti që ne vazhdimisht për, mbali, për me i të tila, na tregojnë që është këtyre në një endemi për të gjithë sistemin tonë arsimor, që po ju mbet kredibilitetin sistemit, po ju mbet integritetin sistemit tonë arsimor, që vazhdimisht vuan nga nga njarje të tila. Shku që ne pa tjetër na duhet që të jo vetëm të analizojmë, por pa tjetër, jo vetëm të vëjmë për para përgjëjsis personat përgjegjës, por na duhet pa tjetër të marim masa të kryem reforma që kanë në qëndër të tyre pikërishto kriterit e emërimit të drejtorve në shkolla. Për para disa vite është kam bërë një studim edhe gjeje në faqet e drejtorive arsimore, uh, thirje për drejtor shkollash. Ka vite që nuk ka më thirje për drejtor shkollash. Nuk e se si e mërojnë. Qëfar kriterë është ka? Në kemi një shkollë drejtorës, e cila po certifikon drejtorë, dhe jo vetëm drejtor për edhe mësues, por kriteret për të marë pjesë në këtë shkollë drejtorës, shpesh më duken se kur janë kriteret për të vazhduar një universitet të dytë. Më thënë, pjesë e kësaj e këtyre aplikimeve, pjesë e këtyre trajnimeve, e kësaj shkolle, nuk duhet të bëjë një, dy, tre drejtor të zjedur, apo disa mësues të zjedur, që plocojnë disa kritere. Këtu duhet futër me sa duke të gjithë drejtorët, Këtë, kjo është gje e parë që uh, mund të thoja. E dyta është pa tjetër, ne duhet... Duhet të kalojnë në një filtrë, po thoni gjithë drejtuesit e institucionet arsimore në vend? Uh, Përveshtë e filtrit pa tjetër, Por për mua, kjo pjesa e trajnimeve, për përgjeshmëris e etikës se kanë drejtorët e shkollave, lë shumë për të dëshiruar. Unë nuk e di se si e mërohen më, e qëfar status se kanë, në mënë kanë një kontrat pune, e cila i vë për para përgjeshësis, për gjdo loj njarje të pakëndshme që do ndodhi në shkollë, për gjdo loj njarje që është nuk kundështi me etikën e shkollës, me detyrën e shkollës, me misionin e shkollës. Në përgjësi në gjdo dhe studimi që të hapësht, shkollat e fshatra, ose këto shkollat e vogla të themi, janë shkollat më në pache, shkollat që funksionojnë më mirë, shkollat ku i gjithë kolektivi mësuzve dhe i drejtuzve bashkëpunojnë me njëri tjetëri. Ndërko, ne kemi të kundër tënë, ta, në vëndin tonë, pikër ishtë në shkollat të tila, gjejmë problemet më të shumë, ta janë shkolla më problematike, që në, hasin, që në hapin gjithë më probleme. Në hapin probleme me nëzënsit, në hapin probleme me mësusit, më në hapin probleme me drejtusit. Edhe me rezultatet që rezultate në fundzirën për nëzënsit, edhe për studentët. Pa tjetër, studenter. një drejtori tjithë që ka mëndjen të shesi diploma, një drejtor tjetër, i cili nuk e ka situatën në dorë dhe ku fëmijët nëzënsit e shkollës abuzohen, kumësusit mund ose roja shkollës, e shkollës, si që ka qenë që abuzon seksualish me, të seksualisht me... Atire, a i nuk e ka mëndin për cilësi e shkollës. Nuk e bëj, ka situatën në shkollë. Kemi të bëj me një goditje ndaj i sistemi të arsimor në vendin tonë, sepse nga njëra anë shojmë student, zënës të cilët janë të interesuar të blin diploma, për shkak të situatave të ndryshme, të interesave të ndryshme, por në këtë rast ofrohet nga vetë arsimtarët. Sikurisht e ka një bashkëpunin, dërmjeta ka oferte, ka kërkes, po nuk do shtroja në këtë formë faktik që dikush kudzon, sepse për të kërkuar një diplom falso, një nuk e shmangim do, do da një dismon dikush që unë prap nuk e kuptoj, që do kërkoj gjithësësi të blej një diplom. Por nuk kuptoj këtë faktin tjetër që është dikush që e ofron këtë diplom falso. Kjo është i ashtë gjdo logike të sistemit, i ashtë gjdo loj kërkese që ne kemi për këtë sistem. Kjo vënë pikpytje pasna, jo vetëm vetë cilsin e drejtoj, vënë në fundë fundit cilsin e arsimit që meret në këtë shkollë. Në shkollat të tila, pa tjetër në zënësi do dalit me rezultate shumë të mirë edhe për shka këtë mënyrës se si ne kemi ndërtuar gjithë sistemin e aplikimit për në universitet, në zënës me këto mesatare do fitë zënë vëndin e, e studentve të tjerë, të maturandve të tjerë që kanë studuar në shkollat cilësore, si që mund të jenë shpërgjithsi shkollat e tiranës ose shkollat e qyteteve. Në me thënë sa shumë pun në aprish neve sa i dëmtonë sistemin një situatet tjilë, një gjarjet të tjilë. Pa tjetër që do teksoja akoma faktin që sistemi inspektimit të shkollave, po thua i se tek ne është i barabart me zero, jo vetëm përshka këtë numri të vogull të inspektorve, për dhe përshka këtë faktit që nuk je për të rëndësi këti kriteri, kësa kërkesë e logarie që nuk dhe të kemi nga dritorët, diku që ka marrë një pozicion pune, e ka marrë dhe duhet i përgjigjet ati pozicioni. Dhe sigurisht që është edhe sistemi tjetër, sistemi inspektoriatit të cili duhet a kontrolloj. Këto kontrole me sa duket mungojnë në përshkolla, dheri sa i kishte, jo vetëm një, po kishte gati 10 apo 15 të tila të tjera si që ishte në lajme të pakten po, që kanë qarkuar. Po, dhe karkuar, dhe, dhe, dhe është një proces i cili me sa duket nuk që ka për e të parë, po pas ka ndodhur dhe disa e të tjera. Dhe akuma, në këto shkollat e vogla, në komunitetet e vogla, gjithë e njoj një njëri tjetëri, në ditë qëfar në do, si përgjigjet, qarë dhe tyre, si e kryen dhe tyre. Dhe ata e dhe pranojnë në këtë ras një qodin. gjithë të tila, po jo? Konkluzioni që në arrimë është që ata e pranojnë, nësë janë uh, të informuar në lidhje me këtë qështje dhe nuk e transmitojnë këtë gjë, e pranojnë që ta marrë një dëftes pashkuar në, në shkollë, pa indikur leksionet, mësimet. Po, pa tjetër që ka, po, në këtë forme ka marrë, prapë që ditem se si mund të kërkosh një diplom falso, ndërkohë që mosha e marrë e diplomeve, Imagino duhet jetë shumë e vogël dhe ne po flasim për të rinjë ose për dikë që e ka marë që do jetoj edhe pak në dhe 50 vjetë tjera. Më të ku do shkosh me këtë diplomë falso? Po këtë po e lejnë një anë nuk po mere me këta që kërkojnë diploma falso. Po më të që e japin dhe jo frajnë. Këta që e japin duke që në një post drejtues, Më të është një drejtor, shkollën në vitin 2023, nërko që ne në flasim për reforma në arsim, flasim për rritjen e kërkesës së përgjegjësisë, për, për standarde, për etik, ne një gjejmë drejt të orë të cilët përsëri vazhdojnë sikur jemi edhe në 90-të nuk bëheshin, nuk bëheshin pak nuk... kaq hapur gjëra të tilla. Po në krye qytet mendoni se ndodhin gjëra të tilla, kemi dëgjuar shumë që edhe blihen diploma sa i takon fakulteteve, po për pjesën tjetër të sistemit uh universitar për jo vetëm pra, të shkollave? Nuk besoj, dë, në fakt është për të sjellë si shëmbull fakti që në e, sistemin e lartë, të gjithë studentët që vazhdojnë një program studimi, pa. të gjithë ka një numër matrikulimi. Në më thënë, me këtë numër matrikulimi, a i shkon gjithë andia dhe duhet registruar që në vitë të parë. Në më thënë, edhe në qovë ka përpike për, për ta ablirë diplomën, duhet nuk e bledot në qastë të themi, se zbën duhet kaloj ajo periuda kohore e diplomimit. Dhe kylloj matrikulimi, fare bukur, me që se ne kemi e rastet të tila, dhe do vazhdojmë të kemi me sa duket, kylloj matrikulimi, do më në kylloj registrimi, mund të bëjt edhe për shkollën e mesme, se fund fundi teknologi është e gjitha, gjdo drejtori e një qarku të caktuar, gjdo drejtori arsimore, kryon në atë databazën me të dënat, e të gjithë në që kanë në shkollën e mesme, të pak të në shkollën e mesme, edhe duke qënë të matrikuluar, dhe më të duke pasur një numër identifikimi, edhe një të tila pa tjetër që në mos bëhen zero, po të paktën do të ndotë shkojnë dërit zero. Dhe dikush që do ketë guzimin për sëri të bëj një vepër të tjilë, do të mate disa erë. Për post faktit që ne me dëritor të shkollës pa tjetër do të kemi në disa kontrata pune, shumë të repta për të treguar djeri ku janë. Dhe me thënë, cilat janë pasojat e mos përgjishmëris së tjilë. Apo e hum vlerën me kalimin e kohës, dëftesa, diploma e shkollës duke pasur për asysh situatat të tila, duke të cikur mjaftojnë që tjetë pjesë e si visë të një personit caktuar e jo nga anë tjetër që të shkoj dhe të marë informacionet e duhura vetë brenda institucionit arsimor bëhet. Fjallë, si shikoni jo? Shumë për të i bukën, më kishtë e vajtur në mëndë në fakt të shifja në këtë mënyrë. Pa tjetër që në të tila e zhvlerësojnë, zhvlerësojnë diplomen, zhvlerësojnë edukimin, zhvlerësojnë sistemin, zhvlerësojnë për pjeket të të gjitha tyre që mendojnë që një diplomë mirë të jepë një karierë të mirë. Pa tjetër që jam pro këti mendimi që jepë një juve. Dhe për të arsye duhet jene dhe më të repta masat që në duhet kemi dhe kërkesa jo në logarisë për dhejtorë e shkollave, sepse janë ato të parët që balafaqojnë sistemin tonë me komunitetin, sistemin tonë me të gjitha arritje që kërkojnë njërës të ndryshëm të këti komuniteti, që mendojnë që duke studuar me vërte, unë do arri diqka. Ndërko duat ndalim pak edhe tek infrastruktura e shkollave në vendin tonë. Kretari i bashkis Tiran e Rion Veljaj, duhet të ndalim e fillim ishtë në krej qytet, mm -hmm. është shprehur se krenaria ime më e madhe për këtë mandat është ndërtimi. Si e keni par ju infrastrukturën e shkollave dhe i në këto momente, nga anë atjetëra ka nevoj për përmjërsim? Pa tjetër që janë bërë shkollat reja, e shkolla të bukra, të bukrat, ishosh nga jash, janë me dritare, janë me beton, janë me këshu, por unë gelem prapë që janë shkolla që janë bërë nga ndërtues, ose janë, janë shkolla, arkitektura e së cilës, ose infrastruktura e së cilës nuk i jep pamin e një shkollet. Që, që do të thotë që përveç se mungojnë laboratorët, mungojnë palestrat dhe qëfar shumë e rëndësishme janë për mua, mungojnë oborit e shkollave. Ne kemi shkolla oborit cilave është vetëm beton. Sa do e bukur që tjetë shkolla nga jash, po shkolla ka disa funksione specifike që nuk i ka, që nuk i kryen gjdo lojnë ndërtese e bukur. Më në të ndërtosh një shkollë, kërkon një vizion tjetër, se sa ndërtosh një palat, se sa ndërtosh një hotel, se sa të bësh me beton një obor. Shkolla që ka mund përbal, nuk ka metër katror lulishte, nuk ka metër katror dhe ku të eci. Fëmijet e eci vetëm në beton dalin nga shpia, shkojnë të betoni shkollës, putën brënda, po aty si shpi të themi dhe dalin për sëri. Kemi dhe shkolla buz drugës, cilat nuk kanë fare... Cale... As buz drugës, nështë. a shkollë me spalatëve, në fakt dhe mua mbjen keqë, atë se si kur i marin frymën dhe paka shumë këshu janë bërë të gjitha shkolla, atë unë kuptoj që të gjesh mje disse të lirë, ato këtë lirë në tiranë, pa tjetër është bërë e duke pare dhe qmimin e apartamenteve sa kanë bajtur. Por kërë fillon investimin për një shkollë, o bëhe o mëse bëhe sepse janë shkolla që do i kemi aty edhe për 50 vjetët e artëshëm, ose edhe për 70 vjetët e artëshëm. E kuptoj. Mirë, duat ju marrë një koment edhe në lidhje me një njëjarje që është komentuar shumë, një njëjarje shukue, se sa i tako një mësue se je në një shkollë nën vjeçare e cila është dhunuar nga teza e një fëmie me pretendimin se fëmia është bullizuar nga ana tjetër edhe është goditur nga mësuesja. Ju si e keni parë këtë situatë sepse nga njëra kemi një të afërm në këtë rast të fëmijës të indinjuar, por nga ana tjetër kemi edhe një dhun të patolerueshme ndaj mësuesës. Sigurisht që dhuna në çdo lloj forme dhe ndaj çdo personi patjetër që është e patolerueshme. Por ne nuk, men, nuk, nuk mund të mendojmë që shkolla, shoqëria, të gjithë janë të lidhura me njëra tjetrën. Shkolla reflekton ngjarjet që ndodhin në shoqëri. Me të një shoqëri e dhunshme dhe ne jemi një shoqëri e dhunshme. Ngjarjet të tilla janë të përhapura të themi në të gjithë vendin pa tjetër që do futet edhe në shkollë, dhe dhe brënda oborit shkollës, edhe ndoshtan mund mësjen të e tira, mund të kemi dhe në të ardhmen. Sigurisht që jo mungesa e komunikimi të shkollës me prindrit, ndalin një mension ose emision tjetër të shkollës. Pa tjetër që është, nuk duha të justifikoj asë njerë dhune, në? por kjo mungesa e komunikimi të bashkëpunimi të shkollës me prindrit, pa tjetër që bëhet arsye për të mos kryuar atë lojë, bashkëpunimi që ka qënë përgjësisht e pranishme në shkollë. Më dhe në deri vonë, shkollat e ne ka qënë kult, edhe mësusit kanë qënë të themi figurat më të adhuruara, më të respektuara në shëqërin të orë. Dhe ndërko kemi ardhur në një situat tjetër që mësusi po thuaj se shkelet me këm dhe nuk ka asin loja autoriteti apo statusi. Në një anë në shëqëria, në një anë është vetë shkolla me të metat e saj. Sigurisht, ne morëm rastin e këti drejtorit, që është shumë i shumë i agravuar të themi. Po. Dhe kjo ngjarje, gjarje me sa duket të që brënda shkollës për sëri gjërat nuk funksionojnë ashtu si duhet. Sepse pëse duhet të shkoj deri në dhunë kjo loj, pëse duhet të shkoj deri në pak në ajësi kjo loj bashkëpunimi me, me komunikim pra për të shpangur i, edhe situatet të tila. Po. Në nuk duhet të shkojnë gjërat deri në pikën e fundit. E kuptoj. Dhe këtu e shof prapë defektin e punës së shkollës. E kuptoj, në shkollë gjithashtu, në zënësit duhet motivuar në mënyrë që edhe të punësohen në një profesion të saktuar në të ardhmen, me gjithatë të të dhëna e instat të regojnë për vitin 2021 se 32% e 20 vjeqarve asë nuk kanë qenë në shkollë dhe asë në punë, si e shikoni ju këtë të dhënë. Dalim prap të kërëndësia që e apin diplomës, të ashtë i flasim për studentët që kanë maruar, që kanë marë një bachelor, besoj, Dalim prap të cilësia diplomës të kë zgjedhje që bëjnë studentët, shpesh të orientuar thjesht nga disa kërkesa ose të pa motivuar si duhet për të bërë një shkollë si që duhet. Më thënë, politika punësimeve të ne përgjësish nuk ka qënë në përpjesim të drejt me cilësi të kandidati që aplikante. Më thënë, shpesh punësimet janë partjake, punësime politike, punësime të cilat nuk enzistin të ri që ta shofi diplomen dhe gjithë studimet universitare si një katapull të mirë për të filluar një karierë të sukseshme dhe të konsoliduar. E qartë. Që që pa tjetër do kemi mos si përpullëthje e ndërmjet të, të diplomuarve dhe kërkesave që ka tregu. Edhe mos orientimi pa tjetër i të rinjve për të zjedhur që në matur për flasim të ashti, që në matur për zjedhur degën de e një një dhe gënedur, një dhe gënedur, në tregun e punës të përgatitur dhe të plotësuar, pa tjetër që janë difektet të, të sistemit, mendoj. E kuptoj, mjerë, një opinion të shkurëtër duat ju marësimi në përfundim të intervjistës në lidhje me rritjen e pagës për pedagogët për mësuesit në këtë periud, jemi për para vendoreve të 14 majet. E shikoni një premtim politik? Për muaj në nësi ka që për rritën rogat dhe është një rrugë e mirë. Në më dhe kjo është një rane problemit, por thjeshtë unë nuk e shofë rritje në rogës, vetëm në sasi. Kjo rritje e rogës duhet shëqëruar me një status plëtsisht të përsaktuar të mësusit, me detyra, me kontrata pune, me përgjeshëmëri, me të gjitha. Në që se rritje të dhe nga nga tjetër statusin e mësusit dhe gjëndi në shkolla, ne e ma shtu si qishte, thjesht nuk kemi bërë asë gjë, i kemi knaqo për momentin pa tjetër, por nuk i kemi heqo problemet e shkollës. Më dhe në problemi shkollës, dakord, është roga e mësuzve, Por, në qofë kjo rogë e mësuzve do shëqëroj me reformat të thella në arsi, me qëdim që në që gjarje të tila, në gjarje drejtorit, në gjarje mësuzit që dunojt, në gjarje e bulizimit dhe Toh. e rajes të, të nëstuese, rive, brënda shkollës Toh. e tjere Situatë tjere, ka pa tjetër që ne do të kishim sukses, por jo vetëm me rritje rogë. E qartë. Mirë falim derit shumë për gjitha komente tuaj edhe për prezencën në studia. Falim derit ju. Jo. Mirë falim deri dhe juve e që në andohë do të shkojmë në një apsirë të shkurëtër publicitare.